aty vesh më doli vitin që ai më doli, s'e di çfarë, që kanë qenë këtu. Që se pas minimit që edhe ti nuk je më doli. Ai kanë shonë kush kriman, më ranë ai kanë ditën. Çfarë të bëj? Pra të doli vlak. Ja. Çka ndodh kur na lëtojnë syt? Ta shtu të mësu në bash Bash të ato dhe që më ndohë. E po, shka më ndohë. Pse në lëtojnë sytë? Mua personalisht më lëtojnë shoku i klimës. I klimës a i kimës? I klimës. Aha, dhe zahar i kimës. Ja. Ama këja është me qëtë në këtë rrasë. Okej, okay, po e kuptova. Ja i klimës, shkako i klimës. I klimës, dhe më thonë ndryshim i klimës. Ndryshim, ndryshime. A e kanë shumë e kush klima, në mërën e kanë ndryshim. Dhe më thonë, ti për klimë të lëtojnë sytë. Dhe më thonë, kur ndryshot klima. Kur ndryshon. Unë e di që njerëzve, të dhaca, që janë na, dhe në këtë po. Juk... Se pas ma një une. Kuj në njërë si të qeli jo del përsi. Që i dollë? E, faleminderit që ishe pjesë e jona, veç kur njës pas ta fa, kryje qele mjekrën pjatë. Jo, të edhe të qërme. Se se ke mërë do veqit kështo? E, këmë kështu i prapë. E, këmë kështu i kërë prapë. Ama që të se kini? E, që të se mos nani, pas ta me më pytje sënë. Pas ta me më pytje, pse qelet e kanë mjekrën, edhe s'kanë flukë, se e kanë të kryjnë të prapë, pas ta me më. E, trojt zoti, faleminderit shumë. Ditërimin, kalon shumë. Se edhim pytjen, kena më dhonë që problem. Për shëndetje, jena prej Kosova Enfës dhe pytja jo në sotit është kja. Pse qelat kanë mjekër e s'kanë flok? Jem bo paru. Jem bo paru, po pse? Se jem bo paru e? Jem bo paru, po, jo, jo, së shte jo, po pse? A do me të tregu për gjigjen? Miu. Hajdet me noe. Qyre ti kanë njekë flok, ose që kanë dollë? Jo, jo, po pse? E kanë mjekrën e s'kanë flok? Këse do dhe njani ta në kryet meqëm, kryet meqëm nuk dalin flok të, kryet budalës e rrinë ma shumë, këjtë këto janë, po pse? Pse i kanë rrën flok? I kanë rrën flok, po pse? Pse është budalë, se me po një meqëm... Edhe... Po pse? Po pse është budall? Jo, jo, s'është se ka një ka doktora shkencës që janë pa flok. Pa flok, jo, unë s'kam po, valla doktora, jo, ka pak i kam. Po ke cila që janë s'kam po. Jo, jo, kam pa, ke multibiliardera të kretë qela janë. Ja. Ke biznesmena qela janë. Ja, paske po, po, jo, që Donald Trump. Unë shkaj një biznesmena të kretë qela janë. Ja, ja, që unë kum bo biznes të jasë, akon nishtë malë këm shqit pas asë tonë, asë në edhe flokës këm kanë ropë, jenë qërë me apeshe, tonë Kosovën këm shqit, ja... Seriozisht? Këm po ka 2-300 mindë. I vetë për biznesmen që jam të taku një jetemet që ka flokë. Po, se më kanë ropë, se... Aty, vish bu dollë i vinë, që aj bu dollë, është që shua, që i kanë ropë flokë, që... Se pas me njimit, që edhe ti nuk je bu dollë, është që shqit një Se vesh budoll dhe një bim lëk. Po pëse? Po pëse? Po të një sër budoll. Me kon një mesin jo. Po pëse? Pse o budoll? Adem se ja. Që anu da të gëse se dite. Ma la se dite. Asi se këti. Që jo jo. Që që da të gëse. Që për më një mitem se dite. Adem se e kanë kryet këthim të prapë. Ja, ta shone dush probleme. Edhe pse ju lëtojnë syt? Ja, a? Qila pse ju lëtojnë syt? Ja, unë se kom pas një qelë që ju lëtojnë syt. Unë e kam pa, po pse ju lëtojnë syt? Ja, unë se kom pa. A do më të regu pse se ju njërë sa qeli e i dalin lëtë për syni? Na vjen keq që se kemi dush problemin. Pasha zoti se kemi dush se vallaj kom pas me tavanish problem. Po del me mashtru. O vallaj me pas ditë. Ditë mi ke dhonun e ditë as mirë. Edhe sot po thuj gjatë çelë ditë me tonë. Ja, ja. Kjo është mashtër. O valla so mashtër po se ke ditë. Ja. Ama tash ish problemin edhe jeni në rregull. Ja, kam ditë se ke ditë. Valla se ke ditë. A bëni atë ti frotë ki se ke më asim bro. Jo, si jam i mëshëm. Jo, ne që si jam i mëshëm e di. E kanë mjekër e s'kanë flok. Edhe ju lëtojnë sytë. Qëtë të përdojnë? Pra të i të dolin flokët? Po, që kanë dodhë? E kanë të këthym kryet e prapë.
Loja duceam unul. Po, pse Iulia, tu-i sit? Ajde. Pse janë dhemshëm. Ja, a ja, a. Po? Kër janë jasit të qeli, jo dali njësë për hunde. A bja qyra një atina. Ira drejt për drejtash.